Dhe ajo çfarë shteti ka detyrë është që dhe shumica socialiste që ata të protestojnë të qetë, të protestojnë të mbrojtur dhe të protestojnë ashtu siç ja u ndjen shpirti atyre. Por aq e para njëherë që juve jeni gazetare, thanë, jo po do vërshoj populli, jo po 100.000 e ku diun, duket që pjesëmarrja nuk është sot doli që s'kemi asnjë bashki, kjo është pozitive e tjerë e tjerë. Pra, pjesëmarrja ka lënë për dëshiruar dhe ata janë duke mlidhen bashkë, sondazhet, pjesëmarrja, gjitha gjërat, por e vetëm gjë që ai nuk lëshon atë, mori zyrat, po pret mari vulën edhe ky është halli. Dhe ky është halli. Dhe ky është halli. Ndërkohë që shumë herë më shumë shqiptarë të tjerë që janë të shqetësuar për inflacionin e luftës, që janë të shqetësuar për efektet e krizës energjetike në ekonomi, që janë të shqetësuar për efektet e krizës globale të lëvizjes popullsisë nga jugu i globit në veri të globit, janë të shqetësuar, që janë të shqetësuar se si është prekur ekonomia jonë nga të gjitha këto ndikime globale, patjetër duan të kuptojnë se si do të bëhet më mirë ky vend. Patjetër duan të kuptojnë se cila do të jetë paketa e radhës, si qeveria do të mbështesi dhe shumica do të mbështesi më të dobtit, si qeveria dhe shumica do të arrijnë të rishpërndajnë në mënyrë të durë nëse disa kompani energjie për shkak të çmimit lart kanë bërë fitime të jashtëzakonshme, atëherë hajde ky tatim i jashtëzakonshëm që vendosëm të rishpërndahet në ekonomi. Pra, këto janë hallet e vërteta të shqiptarëve dhe pa diskutim që shqiptarët për këto janë të shqetësuar, por janë në punë dhe e kuptojnë fare mirë se kush është me ta në pikë të sabaut pa lindur kur bie tërmeti, kur është me ta në fund të ditës kur dikush duhet të shkojë dhe të kujdeset për pronat e tyre dhe për të afërmit e tyre dhe e din shumë mirë që kur kjo shumicë socialiste sot që shikon ne do merremi me këtë gjë, nuk bëjmë çudira, por atë gjën përpiqemi ta bëjmë dhe janë fakte, pra rindërtimi pas një tërmeti, mbrojtja dhe subvencionimi i energjisë, mbrojtja nga gjithë goditja e çmimit të energjisë që shkoi kacafiu, këto janë fakte dhe këto janë gjëra që njerëzit vërtet duan që ti diskutojnë si mund të bëhen më mirë. Unë do isha i lumtur që ne të kishim nga kundërshtarët tan politik projekt për këto gjëra, po ja që nuk kemi, kemi si mundet tani revolucionin për shkak të se McGonigal ka gënjur në agjencinë FBI-s dhe nuk ka lajmëruar udhëtimet e tij në Shqipëri. Kjo është. Megjithatë këto hallet e njerëzve normalisht diskutohen edhe në aulën e parlamentit apo jo, dhe aty nuk po zhvillohen seancat siç duhet. Dakor, njëra palë kërkon me insistim shpjegime nga kryeministri, pala tjetër nuk dëshiron t'i jap këto shpjegime. Me sa duket krijohet ky kaos aty dhe shkon situata si shkon. Ju keni një përgjegjësi morale gjithsesi që nuk po zhvillohen dot seancat parlamentare siç janë për t'u zhvilluar. Nuk po diskutohen dot hallet e njerëzve atje. Përgjegjësia morale do të ishte nëse ne do të binim pre e provokimeve që janë bërë tashmë në sallën e parlamentit dhe ju keni parë që nuk ka forum qytetar, çado lloj, sado i zakonshëm të jetë një forum qytetar që të ketë juve të flisni dhe unë t'i bie bilbilit, madje nëse nuk më dëgjoni mirë të vidhet e veshi yt. Domethënë nuk ka të tillë. Por aty ka dhe detyra jonë është mos të bijem pre e këtyre provokimeve. Detyra jonë tjetër është që një rregullore, një kod etike ta zbatojmë dhe pamarsisht neve juve keni parë që qoftë nga koha që marrin deputetët e opozitës, qoftë nga masat që marrin megjithëse ata vend të shkojnë të vetë në shkohen, pra ata bëjnë një lloj kamikazi parlamentar për shkak se kanë porositë e non gratës. Neve përsëri jemi nuk kemi rënë prej atyre dhe nuk do bijem prej asnjëherë. Janë përjashtuar deputet. Ata vetë përjashtohen se e din shumë mirë çfarë thot rregulloria kur zë foltoren dhe s'kan arsye pse ta zën foltoren. E marrin fjalën sa herë që duan për procedurë. Rregulloria thot qartë që merret vetëm një herë dhe për çështjet procedurës, ata flasin për çado lloj gjë tjetër veç se për endin e ditës, por që nëse janë këto problemet, ajo çfarë njerëzit do të shohin qytetarët, unë i siguroj është që shumica socialiste do të vazhdojë që parlamenti të miratoj ligje të bëj detyrën për të cilën është krijuar. Parlamenti nuk është estrad politike. Parlamenti, ne jemi atje për të bërë dy gjëra, të bëjmë ligje dhe të ushtrojmë kontroll parlamentar. Dhe për këtë arsye ne do të jemi atje. Edhe në një situatë kaotike, protest brenda, protest jashtë. Unë shpresoj që u kanë rënë, nuk e di se çfarë do shpjegojnë, ata janë kreativ kur vjen puna për shkatërim, edhe për destruksion. Vërtet kanë energji se ku e gjejnë për të prishur. Unë nuk e di, por besoj që kësaj radhe nuk kanë më arsye, sepse me McGonigal do ketë një debat
të gjëre të gjatë, kështu që ata mund të vinë të dhe të ndimojnë drejtësinë amerikane me ato provat e mëdhaja që ata kanë me video e me ku diun se ç'a. Ndërkohë që ne do përpiqemi që të vërtet në atë debat të themi ore deri ku kanë shkuar këto influencat ruse në politikën shqiptare, për shkak se Departamenti i Shtetit është vërtet i shqetësuar për financimin dhe është fakt ai i partive politike për të prishur dhe për të destabilizuar jo vetëm Shqipërinë, por gjithë rajonin. E kuptoj. Pavarësisht e situatës që mbizotron, të gjitha palët, të gjitha partit kanë filluar përgatitjet e veta për zgjedhjet që afrojnë. E përmendët pak më parë, një nga pritshmëritë që ju keni, ose në analizën tuaj e prekët çështjen e zgjedhjeve, dhe u kuptua qartazi për mes sondazheve që ju përmendët se jeni sipas jush në avantazh, apo jo, për Tiranën. Çfarë pritshmërisht keni në fakt për këto zgjedhje? Në fakt, sondazhet janë për te pritshmërive tona pozitiv, flas. Janë pozitivisht edhe më mirë se që prisnim ne, që me sa duket njerëzit shohin qartë atë produktin e punës tonë. Dhe po ta shikoj, ishin shumë realist. Pra, ajo çfarë un pash në një sondazh që ishte bërë nga një kompani që ishte pajtuar nga një televizion tjetër, ajo që un pash ishin që problemet e Tiranës janë vërtet problemet e qytetarëve. Pra, problemi kryesor ishte cilësia e jetës, problem tjetër ishte korrupsioni, problem tjetër ishte trafiku, pra janë vërtet probleme në qytet, po ashtu qytetarët vlerësonin cilësinë e jetës në dhe punën e bashkisë në lagjet e tyre. Pra, qytetarët nuk janë të verbër ndaj mira kilometrave që janë restauruar rrugë, që janë restauruar, që janë ndërtuar, ndjes për mënda mira, po në fakt janë një numër i konsiderueshëm kilometra rrugë, janë koshient për shkollat që janë aty, pra 40 shkolla janë aty, janë koshient për 20 kopshtet që janë aty, sepse çojnë fëmijët e tyre, pra nuk janë gjëra që ne i themi, janë gjëra që ata i prekin për ditë, çerdhet janë aty, sepse ata çojnë fëmijët e tyre, ndërkohë që ky qytet tashmë është realitet, pra që Tirana shpallet kryeqyteti evropian i rinis, nuk është votim që e bën kryetari bashkisë me Këshillin Bashkiak Tiranës, i sporteve gjithashtu. Realiteti evropian në Tiranë tashmë ka filluar të ndihet Tirana nga një qytet ku trafiku ti e kishe mu në zëmër të qytetit, kurse tani ti trafiku e ke ku shkojnë dhe bllokojnë këta, dhe ku nuk lejojnë këta që të ndodhin unaza e madhe, i dini ju më mirë sepse dhe i keni ndjekur dhe i keni transmetuar. Pra, duhet kuptojmë që është një qytet që zmadhohet me shifra vërtet të mëdhaja, tashmë Tirana është qyteti në rajon që rritet më shpejt nga gjithë, dhe nga krau tjetër, po në të njëjtën mënyrë rritet ekonomikisht, në të njëjtën mënyrë rritet nga ana po themi startupeve, nga ana e studentëve, nga ana e sipërmarrjeve të huaja e kështu me radhë. Pra, Tirana vërtet po bëhet një kryeqendër europiane në Ballkanin Perëndimor. Dhe këto janë fakte, këto vlerësojnë qytetarët, siç vlerësojnë dhe problematikat. Pra nuk mundet të thuash që shiko për këtë pjesë të sondazhit kjo është e vërtet, po po jo për këtë pjesën tjetër kjo është e gabuar. Domethënë dhe ndaj marrin atë përgjigje ata në zgjedhje dhe pastaj fillojnë e ugjejnë vegjën, sepse nuk dëgjojnë. Ata nuk dëgjojnë qytetarin shqiptar. A janë qytetarët të kënaqur me sjelljen e tyre? Në asnjë mënyrë. A do donin një opozitë? E kanë treguar qytetarët sepse nuk po i ndjekin nga mbrapa. Siç kanë treguar që dhe nga ne presin më shumë dhe do donin që vërtet të përplasim plane për menaxhimin e qytetit me një kundështar që ka kuptim dhe t'i sillet atë. Po s'është, nuk e kemi. Për situata në Tiranë, po në rang vendi, çfarë pritshmërisht keni për këto zgjedhje? Si që thash, janë pritshmëritë të cilat janë për tej, pra i kanë kaluar. Do të ishte zona që, le të themi, do të konsiderohej pak më ndërlikuar se një tjetër zonë ku mund të ishit të qetë se do të fitonit. Unë nuk jam personi më i mirë për të diskutuar Shqipërinë, për shkak se unë shërbej një kuptoj, në një zonë të caktuar të Tiranës. Me si besoj i keni diskutuar. Në kryesi, di që kryesia e Partisë Socialiste ka mbledhje të vazhdueshme dhe intensive periodike që analizohen këto
këto gjëra. Unë di që gjithë se cili tashmë është në punë, pra nuk jemi ne tek pjesa që të marim, përpiqemi të dëgjojmë pa tjetër, por jemi në punë. Pra unë e di shumë që kantiere pune ka në Dibër, kantiere pune ka në Shkodër, kantiere pune ka në Berat, kantiere pune ka në Vlorë, kantiere pune ka në Sarandë, kantiere pune ka në Korçërsek. Pra po ta shikosh e gjithë Shqipëria do të kapi kohën e umbur që i ka marrë dita e urithit. Ne kuptoj. Kjo situata që mbizotron në Partinë Demokratike ju lehtëson disi punën, besoj. Unë besoj që është disi favorizuese jo, për ju? Jo, nuk mund ta themi këtë gjën. Jo. Muan vjen jashtëzakonisht keq për hallet që ata kanë me Zvedi, por absolutisht që ju e dini shumë mirë që në një punë që duhet ta bëjmë të dy bashk, ne e bëjmë më shpejt dhe më mirë kur fillojmë dhe debatojmë në mënyrë konstruktive. Kur ne bijem dakord për gjërat që nuk do bijem dakord, por amat për gjërat e tjera ne vazhdojmë dhe punojmë. Nëse ne zihemi, unë jam i sigur që dhe kjo bised do ndërpritej në fjalin e dytë dhe nuk do ta çonim deri në fund. Imagjino një projekt që e kemi marrë së bashku ku roli im duhet të jetë që të përmirësoj atë që jetë duke bërë ti. E kuptoj, aktualisht ju personalisht me çfarë po merreni në zonat ku ju, zonat që ju mbuloni? Konkretisht, si është përditshmëria juaj? Si është përditshmëria e një deputeti Partisë Socialiste? Përditshmëria e një deputeti Partisë Socialiste është që ditën e hënë fillon me ne fillojmë analizën brenda grupit ton, pra kemi një mbledhje kryesie grupi herët në mëngjes. Vazhdojmë me një mbledhje të grupit socialist ku marrim dhe diskutojmë të gjitha iniciativat që janë duke u diskutuar në kuvend, në komisione dhe në seancë parlamentare dhe pastaj më një herë lëvizim nëse nuk kemi mbledhje komisioni, sot patëm mbledhje komisione të ligjeve, kthehemi më një herë në zonat tona përkatëse. Të njëjtin që bëjmë edhe të martën dhe të mërkurën jemi në zonë gjithë ditën, duke përpjekur në radhë parë të dëgjojmë. Dëgjojmë banorët tanë për shqetësimet që kanë. Ndërkohë, fillojmë me strukturat e partisë, të cilat kanë qenë gjithë kohën në punë dhe ju e dëgjoni që sulmet më të mëdhaja neve i marim tek ata që do më thënë, ne i kemi quajtur patronazhist, vazhdojmë t'i quajmë patronazhist apo aktivist politik, njerëz të cilët janë të shqetësuar për cilësinë e jetës në zonën ku ata banojnë. Pra, çfarë ndodh me pleqtë e pallatit apo të fshatit apo të lagjes? Çfarë ndodh me nënat e vetmuara? Çfarë ndodh me vajzat të cilat duan të arsimohen, duan oportunitete më shumë? Pra, këta janë njerëzit të cilët janë vigjilent për të kuptuar nevojat dhe për t'i paraqitur ato nevoja në forumet e duhura. Të njëjtën pastaj mlidhemi për seancën ku duam të debatojmë politikisht ato projekte që i kemi debatuar teknikisht në komisione dhe t'i miratojmë, dhe të njëjtën dhe të premten jemi përsëri në zonat tona. Pra, kjo është puna e çdo deputetit Partisë Socialiste. Shqyr Zotit nuk kemi ne debate dhe nuk argjojmë kop duke u zënë me njëri tjetrin se shiko ma more ti vullën, jo po ti më vure bravën nga këto historirat që kanë kundështarët tanë. Dhe ndaj po them që humbasim ko për shkak se, por që nuk na pri shumë punë, sepse në fund të ditës ne i marim direkt nga qytetarët edhe pakënaqësit, edhe kërkesat e llogaris, edhe përgjegjshmërinë që duhet japim e kështu me radhë. Shumë suksese në vazhdim dhe faleminderit për prezencën në studio. Faleminderit juve për ftesën. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak.